Toen kwam het op dit terrein. En ja, ja, van, op dat moment ben ik het liever boos miljonair. Liever ik rustig in. Oh, ik heb ook allemaal met mijn eerste keer wel. Als die, als het daar eentje zit, nee, video. En dit is een beetje zomaar video. Hij komt parallel bloem. Stoot je als super video en voort, hè? Dat is ook altijd mijn eerste schaar. En dat video, jongens, zeg ik niet voor. Je hebt de contour in de kraan van video. En de link in de post in de description. Cool, cool, cool. Dat is niet dat je bij reaction commented. Met potash, spie bij his reaction. Voor hij direct een time, best schaar. Komplet mua beter. Shtu që është presoj që ka pëlqyer ajo video. Edhe s'keni pse mu qujt për palire, o bro. Gjithçka prej anës t'juve kom keq kuptim. Prej anës tem veç e kom tregu se çka realiteti. Edhe je, vazhdojmë se cili punën e vet. Ti ban video, në video. Edhe, bujmë video të dytë. Shtu që, shion e video. Edhe, okej, okay, ma family. E vona videon u përgjigja. Edhe besoj që kjo është video e fundit. Që e baj me ta u londin ose ma sakses video rëfti që pe cilësoni fansat e ta u londin si bif, fansat e me nuk e kanë cilësu, mirë po ta u londin po, e kanë cilësu si bif. Edhe për qatë arsye po tham, kjo është video e fundit rë ta u londin si bif. A nëse do përbashkëpunim, atëhere jam e o, por jo veç me ato, po me se cilë një të ber. Shtu e që më tham ullë, vazhdina me skenën tjena, nashta, ju marrë me vetë, ku kina me shku të dentisti, edhe je, vazhdo. Shkoj. Në dentist. Në në gjishme veç patika. Shkoj. Të shku të lami me trotinet. I shoma në qoni edhe këtu pashme gangsën edhe. Gangsën më kita të shka na përcjedhë në live streamat e njojnë se ku shu. Shtu e të më famë dhe kena me hitë trotinetit edhe dush. Shoma në më bateria. Qa vëtë, në mëmë bateria së në mëmë? A në mëmë bateria së të mëmë? Mëmë, se e këmë pa gju. A që shqipë. Si se në gjëzëj për unë, se e këtë vëzit shpejt. Po prapë të omër në i ka. Su që? No! Kilos komona, hejnë me live stream, harova me ju kalzu, kalu një 2-3 saat prej dentistit edhe më ushtë shpi dhomi, dhe më thonë se dhe qëta e këm pa dhomi në pim, edhe mujna me vazhdu live stream super. Që edhe këtu ku jenë të los komona, që ka një natu e buspektej, defin, defi, e po të na fokën me dojnë vlog, babika, simple nuk W1. Edhe shpesu që është të pëlqyr vlogit e qëtu, atëherë bane like, bane subscribe, edhe vazhdoj me skena tjera, kështu që vazhdojmë me live. Këta ata shkajnë kon live, është super, a kështu që ajde një live. Çdo ditë ora 6. Thonë për kurin premten ora 7. Super ora. Vazhdoj. O, këta shkomona e kryta edhe live streamin, edhe ta shtir akshomin, du të me fol akshomin, ta na du të me editu edhe videon që ka me dal nesër, që ju kalzova ma herët që ka me nqizu. E ku me nqizu, kështu që du të me montazhu, edhe me editu, tani me uploadu. Që, shkojnë. Kolla, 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 kolla. Hamza gjatë editimit këtu edhe sekundica as për shka bot fjallë që e kolla, kolla, për nej, se shio në video. Ok, më thonë, ale. Ta shem të hi me editu edhe pjesën që më ka mejt pa përfundu me montazhu edhe tani mas arena du të me shku në gjumo, edhe në gjumo nuk zos kena se është absurd të mundu këtë me në qizu në gjumo, se ti ke shku më falje, jo me nejt me telefon. Kështu që, mas e gjumos, i shesh në zos kena tjera. Në shte në qizu në në video për alti se... U vej zini që herë të më thonë, ajde dhe shkojnë atë, kur ke ko apak më mirë, ajde shkojnë atë të fakultetit, të ajveni që ka
që është kitë bari, lujna me top, penale e kështu ka kalon topin hazër. Që ka kalon edhe topin hazër, ta shumin, ashtë e në që zojna videon. E në që zojna ju mërë me video. Oke, më famo le, që shumë da në katë vita, sa e krita edhe montajën, edhe famo i dhe në këni po skenat më herët, edhe tash. është super thumbnail, është super thumbnail, super thumbnail. Është super thumbnail, më famo le, shpresoj që t'ju këtë pëlqy juve, mu e po se e kum dizajnu super, a? Kështu që më famo le, po vazhdoj me skenat tjera, se sa hati jo një më vajt e gjys, e bajzdo nga të ditimit, edhe vazhdoj me skenat tjera, me vlog tjetër, që shi thash ma herët, nashta në qizojnë challenge, që kam u publiku dhe me thonë, shria, para që ti vlogi, hëma që ti vlogi, nuk e di, ju lejmëroj ma vonë. Kështu që, shumë me skenat tjera. U ka ljovë për shkollë, pa qare do të me tatu. Shka përën vëjë të tatu. O, këmë të më lësa o të është, ndikon 5 edhe s'ka internet për momentin, e tam të shqizojnë a rastin, shkojmë edhe të nqizojnë videon me penalti që është më herët, edhe unë i kam të këto, të dja shifën. Këto që i kina po unboxing, që janë false, të vejzit, nëjse edhe këto janë të vejzit, a maj ka, maj për komën drejt, që e qëtu maj, originalet e Leo Messit, edhe këto i kina po unboxing. Se kina vejzë qështu se këto që i kam une për momentin janë pak më të mdoja, edhe mbojnë mu ta mama, ato së mbojnë. Mu së mhe kama, gjishat kështu të ashke me mbojnë. Gërbaft. Kështu që më thamë le, urëm në e fitore, edhe e fitojnë, edhe që shkej bona dorës. Mërëshit të kapat, shka të mëjtë i asfalti, këmë mërëshit në asfalti. Co pa bona, ajde. Ok, më thamë le, unë e sëmë bashkë me uvejzin. Vazhdojnë. Ok, më thamë le, ardhëm këtu, edhe në që zumë. E në qizu në videon bashkë me vejzin dhe kush ka hu nuk e di nashta keni po këtë videon nashta edhe që keni po shtu që ti mblin mi plat qëkat edhe që këndat qëpi shtu që shumë temi avullo avullo shkuj unë në gjithë këtë dhe të shku me ble në buk sot pak më avullo vajt gjera dhe zma herët po shnash shtu që që me blej bukën formule edhe vetë se i posh do linka në TikTok që i ka i ka që dikës të përmeni me emra kush me ka dërgu linka kështu që janë edhe ato shikus të mi edhe më formule po dhe me ju thonë që shumë janë shtu në akcion këta falsat e tavlanës për videon që i kumë bot jeshtë e kumë saru videon kumë dhonë respekt po qa që kanë kapacitet me kuptu ato që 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 më s'kish kapacitet me kuptu videon Hamza nuk t'ka faj heq po vëllaj Hamza nuk t'ka faj heq ndësht me lull pak trunin edhe mi ngu fjall shumë mirë edhe që atëherën ashtaj me rrën që shka kum thot kështu që like, subscribe, unë të shkoj t'blej buk edhe shumë në skena tjera e mora bukën të famë le e mbora edhe bukën, e mbora me një qëkëllat me vetin i këmbanon a me mësim, me saba se kanë me hinun që mërën me mpo dam me fjallë të aktive ama, na bro s'ka dam bro, hamë dhe tjirë e ka saru më abetin shqipot kapacitet me kuptu më abetin qao nuk e lodhur në shumë trumin për tjelë, s'ka man asë nuk bajt video më me sharu më abejti njerë e këmë këtë qasë e këshim i japim pak fam YouTube hanë të abab TV falim ndajrë të që, falim ndajrë njështë më stanin të je, falim ndajrë të garantëve të je asit mi ka sustrajt që një shkon shkob anë o, këma fama le, jera rikti këtë më videon edhe kam dritër kam e dritër. Kështu që më thamë le, kina nërmend me inqizu edhe një video free kick. Kështu që edhe qëtë video nuk i di e kini po, nashta se kini po, nashta penalti i kini po. Tani të vlogi, tani të free kick, kësë gaming, kësë kupidione. Kështu që ti vejshin i po drejtë ata shosit ka, mirë dhe shala ka, edhe shimi pas pak.
O, kam sa mogle uvejša, dresi Bayern Munit, a šorca e Barcelonas. A për mas? Kështu? A për mas, Lewandowski. Shtë që nështë tamë, mujna mu kombinu mirë. Është edhe lejtari Barcelonës, është shok. Po të mërë në shtetë të buhë krap krap krap, janë këpockat, kështu që jena me uvejzit, jena edhe një kush tonë, që ka me orë me nejt atë njerën e tretë se kikë që o, kështu që, kështu që ka me përqy, shkojnë me videon. Po kema përsa më nga ardhëm këtë e parkë edhe qire se shka në kanë bo. Do të video që një gjithëshmi që kona i ziti i lymë me të bardë, si kur gol, e qatë zitin ka shku dikush edhe o fokusit e dora. Ka shku dikush edhe e ka ly. E ka bo zitin prin qosh e qosh njejt. Na oj, ati shkon qaj ziti barq ati, i shkon shumë ma super. Hajt. Qa më flamullim mas shumë tentativave e ndresim gollin. Shtylla e par, shtylla e dyt, komplet zitin me disë është gol. Edhe a jenalt e shtylla e trejt. Po, okej, të shkonë në të banë të ashtë hi live stream. Për sot e po të njësë, gjë s'ku mujtë. Sot ashtë hi live stream e ka nërë jetin berdi jetin e... E, shtosh, s'ka lidhe. Se s'ka faj, vishte unë që në kumë prejkë në i ka për lajsen. Ka faj komplet bandajri, kështë që me ka për me nuk bandajrin, prej të uke me shqit për hejkën. Këtë që në të shkonë në atë, shkoj, dhe i me një venë. Shumë dila, në dhe të vojë. E gol. Sërgane fokusume. La kuzhinje, shkete ho, e lajti tos dhe ja kajti në unë. Shkete bu? Tos. Hajnë zërë tos në shumë. Wow! Në që herë matë mire, bajzë edhe. Wow! Ti ishte ka tosti, tosti të armaturë ato është rëngu. Ishtë këtë avan kërrao të zërë, të klau s'ke. Bravo, bravo, nice, kuzhinjeri forta. Edhe pse me një challenge e këmë fitu e dini shumë mirë publiku, po. A petë jam unë vetës nërë, po hajtë. O, kemë famëlle, unë njësa rrugës për të dentisti. Kështë e që më famëlle, shkëm të hejtë dentisti, se dje në 7 mëna s'kejnëm. Të dentisti nërma e s'kena me morë, nërma e s'kena me në qizu s'kena të dentisti edhe të në këtëm apet e shpia. S'kena në qizu e më për udhe. Let's go! Po kema përmullu sa doja për aftobuzi edhe s'ka pata e shumë këllat dhek se këtu shkollat kanë pushim një një avë e për qatarësirje kështë që jam. Qa më flamë, ule? Ule, dhësht? Qa më për me fujtë, si t'hinë ordinonë, si t'da t'pjë ordinonë, se dhomi i pim, ka me dalë të kajtë, jashtë. Jo, vaj, gare, se s'dalë të kajtë, jo. A i buri furtë, ule. Qëtë që më flamë, ule? Isha mas në haqeni. A shumë. Qa to? Qa to, qe, më flamë, ule, për lojka në zvejti, t'alë të manë, zetë në një për kamë, ma, qëkë qëkëmën? Kështë ta shumita në hëndi kamerën, bëj kujdes për këse valla problem. Kështë në famëllën gjenë rrugët që të dentisti. Të doktori, dentisti, maj fort në Macedoni, mujna me thonë. Dentist Sadria, terapik Sadria. Dentisti, maj fort në Macedoni, kështë që e këmë bëma famëllën edhe një pull, që është screenshotin, kështë dërë me bu live stream edhe Hamza, Hamza dhjet, my fort se uvejz, e mërë uvejz, mërë luzer. Jete po që edhe për live stream atë fitoj. Luzer, e po baj, shkoj. Dhe, dhe ti si shimi pas pak. Oke, në thonë, me dullu prej dentistit, edhe. Je, më në valë më ndrejsh domin. Tani duhet me biti shka për dhimë ta, për më qëtësu dhimë ta e dhamit.
E më thamë dhe të kanë të pritërena, si vjen janë i avan, a do me blekët liber, bosh milioner. Libri kështë të kënë 1.000 denar, të kështë 1.000 pashe. Par promotit të i bo njëri libri, dhe kështë e bo të milioner, jo, ishte i pares Macedonase. Macedonase. I pares Macedonase, po? A e bo milioner, jo. Dhe kështë më kanë ndonë që bona milioner kështë të blekë, 1.000 denar, 1.000 pashe. I lezoj, a ka i bela më vishë me më garantu që bona milioner, po? Sko, pa punu. Kështu që më thamë dhe, mirë pas pak, qëta e kam edhe pak dhimta. Edhe, mirë pas pak. Okej, lë shkomona, që i ka shkesa ju përketën dhe qësaj videos. Shpresë të e që këtë pëlqy, është një vlog dikun rrëth 15-16 minutave, amë gja ka mirë më drejt moje. Edhe, i shalë ju ka pëlqy. S'ku më vazhdu ma shumë qatë natë me vlog, se ku më prit pak me mu qetsu dhomi, se qështu kanë puna. E, dhe shpresit që këtë pëlqy që ki vlog, shpresit që këtë pëlqy që kjo video. Faleminderit që keni këshu video në dhe i më fund, mas harani me bo like. Ta bëj në fokus ma mirë. Faleminderit që keni këshu video në dhe i më fund, mas harani me bo like, share, subscribe, dhe shqipin e video në tjetër. Peace out. Ajoni me qëte pas të.